Ja, ku jemi të rëfëmë transmitim direkt tani në program për të përcjell një rëfim të veçantë. Na pëlqen ta quajmë kështu sepse edhe personazhi në fjalë është një personazh jo i zakonshëm. Personazhet e jashtëzakonshëm bëjnë udhëtime të vështira në jetë dhe në fakt Namibia, Afrika është një destinacion shumë i vështirë. Te ky destinacion në veçantë ne do donim të ndalonim me avokaten e njohur Rudina Jasini, të cilës i themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Drini, mirëmëngjes Olona dhe faleminderit Drini për vlerësimin. Në fakt e mendojmë dhe këtë e themi me bindje të plot, por na ke bërë pak zili, le ta themi kështu, ku shikonim ato postimet e tua në rrjetet sociale dhe ku tregoj një realitet komplet tjetër, një dukeshe një botë ndryshe nga që jemi mësuar dhe më njëherë jep atë ndjesinë e një udhëtimi të veçantë apo jo, Namibia. Po, në fakt, Namibia ka qenë në listën e vendeve që unë kam patur dëshirë ta vizitoja për një kohë të gjatë, pikërisht se është shumë ndryshe. Është një vend me sipërfaqe shumë të madhe, mbi 800.000 kilometra katror, një popullsi shumë vogël, dhe është një vend shumë fotogjenik, shumë fotografueshëm. Pasi ka disa gjëra që janë ose që gjenden vetëm aty dhe nuk ndodhen askund tjetër. Në këtë kontekst, mendoj se Namibia përbën një udhëtim të veçantë, ma dhe dhëtoja i jeshtë zakonshëm. Si e mora dhe një Namibi, pra ulumtove, kërkove, dhe pastaj bërë prenotimin, më tërko pak të procesin për para udhëtimit, sepse është shumë i rëndësishëm edhe. Po, një udhëtim si ky i Namibisë është vështirë të organizosh ti vetëm, duke menduar që do të marrësh një makinë me qira dhe që do të ngasësh për 3600 kilometra në 12 ditë. Ideja filloi me mua në një farë mënyrë, thjesht doja të shikoja disa vende specifike që unë kisha me shumë dëshirë. Kontaktova një agjenci në Windhoek, në kryeqytetin e Namibisë, të cilët organizonin udhëtime të tilla dhe ata më ofruan disa opsione. Mendova se ky opsioni që përfshinte skaj të ndryshme të vendit, edhe pse i lodhshëm, sepse ne kemi ngarë makinën në fakt me shofer, shoferi ka ngarë makinën, në një territor të pashtruar mirë, dhe kjo bënte edhe shumë të veçantë, më thënë ishte si një aventurë çdo ditë, realisht në çdo ditë jemi ngritur që në mëngjes, në orën 6 të mëngjesit. Këto udhëtime ndalla në fakt me një mikun tim, së bashku edhe me tre pasagjerë të tjerë, që shënduan njërës mrekullueshëm, edhe e bëri gjithë eksperiencën shumë veçantë. Një kujdes i shtuar duke të për të vizituar të tilla vende që nuk e di, ka diçka specifike, Dina, për shkakun nëse duam të shkojmë në Namibi, çfarë do të kemi parasysh dhe që nuk duhet ta anashkalojmë, se nuk është për shkakun si të shkosh në Rom që ti merr valixhen, mbush 2-3 plaçka dhe ikën. Çfarë do të kemi parasysh që nuk që duhet bërë patjetër përpara se të marrim të udhëtim? Unë mund të them që mund të ndodhi edhe të mbërrish edhe të dyja valixhet që unë kisha marrë nuk mbërritën së bashku me mua dhe udhëtimi fillon të ditën e nesërme. Mbas është me interes për të reguar edhe faktin që për bon udhëtimet e tila duhet përgatitesh në fakt edhe për gjërat papritura edhe të kesh mundësin të akomodohesh me pritshmëritë tua. Në fakt, valixhet e mia nuk erdhen, udhëtimi fillon të nesërme në orën 7 dhe ishë një udhëtim disa ditorë, si që thash për 2 javë, një nga pasagjerët që ishe në gjitur me mua, të cilën unë e takova rësësisht në avion, mori për sipër dhe i besova. I dha shkopin time të pasaportës edhe tekst ato që vendosen tek valiqet dhe më premtoi që të nesërmen, sepse me shumë të ngjarë këto valiqet e mija këshin betur në Johannesburg, ku më bëra transitin me avion, dhe që do të bashkojshë me to 4 ditë më mbrapa, ku a i qëlloj që do të thonë të përpun dhe misoli. 400 km, do më thonë, është dhe kjo, por për të përgjishë më saktësi shpytjes tuaj, mendoj se duhet të dalë është pak nga zona komfortit. Pra ati një uthim aventure, se pra të këshkuar, dhe kuriziteti që ke, të shtym pa diskutim për të përqafuar ditën me gjitha papriturat e saja. Ushimi ishte mrekullueshëm, njerëzit ishin shumë të mirë dhe mund të them që Namibia është pa diskutim një nga vendet më safe, më që ku unë jam ndjerë rehat, domethënë nuk jam ndjerë në asnjë moment.
e përballur me një situatë risku asgjë. Po itinerari udhëtimit si ka qenë? Pra, keni qëndruar gjithkohës në një lokal në një lokacion apo keni ndryruar lokacion dhe sa net apo ditë qëndronit në një vend? Si ishte itinerari lëvizjes? Ne kemi lëvizje pothuajse çdo ditë, filluam në Windhoek, që aty pasaj shkuam në një zonë që quhet Solitaire dhe kemi parë Sosus Vlej dhe Dead Vlej, që janë nga pamjet më ikonike mbase të Namibisë, ku janë këto dunat e shkretëtirës dhe kanë gjyrën vërtet portokalli, për shkak mineraleve që kanë. Namibia ka shkretirën më të vjetër të botës, që quhet shkretirën Namib. Dhe po, dhe kjo ishte një pamje e mrekullueshme në fakt, sepse ajo që bën të veçantë Namibinë është se thimbi zotërohet tërësisht nga natyra. Me sipërfaqe shumë të madhe dhe me një popullsi prej 2.5 milionë njerëz, i binte që ti mesatarisht të kishe 3 persona për kilometër katror, dhe mund të ishe 100-200 kilometra dhe mos shikoj absolutisht asnjë person. Nga Sosus Vlej dhe Dead Vlej, që është ajo pamje që janë me këto pemat në fakt, nuk e di nëse mund ta keni parë si pamje të Namibisë. Këto janë pemë në fakt që kanë vdekur 100-100 vjet më përpara, por për shkak të mineraleve të kësaj shkretë tjere ende qëndrojnë. Që aty pasaj ne kemi shkuar në një qytet që quhet Swakopmund dhe për shkak këtë preardhjes ose të kolonizimit nga Gjermania më përpara, ky qytet në fakt kishte një karakter shumë gjerman, edhe në stilin e ndërtesave. Pranë aty ka një gjë që mendoj se çdo kush që shkon në Namibi duhet ta vizitoj, ku Oqeani Atlantik bashkohet me shkretë tjera. Domethënë kjo është mbase gjëja më unike që ti nuk e shikon askund tjetër, që mund të kesh mbi 2000 kilometra breakdet. Ke pikërisht këtë bashkimin e dunave të shkretëtirës me Oqeanin Atlantik. Që aty pastaj jemi futur më shumë në pjesën qendrore të Namibisë, kemi qëndruar në një zonë që quhet Damara Land. Çdo mbrëmje pothuajse, domethënë ka pasur 2 ditë që kemi qëndruar në një vend, por ka pasur edhe itinerar ku kemi ndryshuar qëndrimin çdo natë, domethënë. Dina, po njerëzit, sepse edhe ata duket sikur janë pak ndryshe, nëse mund të përdor këtë term tani nuk e di, po janë pak ndryshe nga ne, ndoshta edhe në mënyrën se si jetojnë, stilin e jetesës që kanë. Kam parë foto shumë të bukura të tua në rrjetet sociale, gjithashtu që edhe ato kanë qenë të veçanta. Po, fiset që jetojnë atje, janë fiset më të vjetra, në mos gabojmë, himba apo jo. Si ka qenë eksperjenca me këto takimi që patë me, sidomos me gratë e fiset himba? Ja ku janë foto. Për mua mund të them këtë gjë që ajo që më ka pëlqyer shumë është shumica e njerëzve që takova kishin një respekt shumë të madh për stilin e jetës së këtyre fiseve indigjente. Dhe që i linin ata të jetoni realisht si pas traditave dhe kulturës të tyre. Të tjilë ishin për shumë njerëzit Himba, komuniteti Himba, ku janë jo më shumë se 50.000 njerëz. Dhe më nësia të po, ndërkohë që regullojmë pak sinjalin. Të reflektonin këtë lloj jetese për vizitorët. Ata jetonin ashtu. Dhe pavarësisht se as bëj fjalë që të kuptonim gjuhën të përbashkët, por ne kishim gjuhën njerëzore. Dhe ajo që më bënte shumë përshtypje është se atyre bënin përshtypje flokët e mi të verdhë, mua bënin përshtypje mënyra se si këto i vendosnin me disa gjëra specifike në kokë tek flokët. Ishin të gjatë, ishin të hollë dhe lyeshin çdo ditë me një lloj pluri që vinte nga toka që bashkonin, nuk e di, domethënë kishin ritualet e tyre. Siç mund ta shikoni edhe këtu. Dhe më mirë pritëm, me këta më kanë kaluar një ditë, dhe ishte kënaqësishëm e veçantë edhe mos kisha asnjë lidhje teknologjike, digjitale, asgjë, sepse aty s'kisha as akses telefon. Si u ndjeve pranë tyre? Ideja është arrinit të komunikonit, të shprehnit emocione, dukeshe që kishe veshur edhe një
nuk di si ta përshkruaj, po kishte një kostum që ishte i afërt me veshjen e tyre, ata të kishin futur pra në kishin futur në atë fizionominë e tyre dhe nuk është era parë që ti Dina futesh kaq shumë thellë si thua në në atë e përjeton pra si udhëtare aq fort atë intensitetin që të falin pra këto vende apo jo. Është shumë e vërtet, në fakt, ka qenë zgjedhja ime dhe kërkesa ime që unë doja të vishja, në fakt nuk mund të them që është në një kostum, sepse po të shikone fotot e tjera dhe tyre, ato pjesën e sipërme nuk veshin asgjë, por në rastin tim i kërkova vetëm të më mbulonin me një copë, pra ishin, ata vishë ishin në shumë thjesht, do më të mbulonin vetëm pjesën e poshne, por gratë nuk mbulonin asgjë sipër dhe ky është stili tyre jetesës, ma dhe kjo ishte shumë problematike në që fësë unë dojë të postuar ndo një foto dhe kam patur një mund të aqua një betej të vogël edhe me Instagramin dhe Facebookur i cili konsideron të këto foto si shprejet nudizmit edhe të aktivit seksual që mua më vjen për qeshur sepse në i farë mënyrën e respektojnë mënyrën e tyre jetesës dhe traditën. Po, është e vërtet drini që për mua është rëndësishme të përqafoj me sa të mundem dhe të bëjmë një nësë është të mundur me eksperiencën time në këto vënde. Kjo është mënyra në cilën në përjetoj udhëtimin. Mm-hmm, interesante, në fakt dhe këto fotot vërtet tregojnë shumë se sa dhe disa i veçantë. Ja, për shumë këtë, mund të komentojmë këtë foto nëse ti eshe Dina? Po, ajo që mua më bëri shumë përshtypje te komuniteti im është se këto nuk vinin drejt teje për të pozuar. Këta vazhdonin me jetën e tyre. Kjo për shembull ishte niveli ose gjenerata e gjyshërve, të themi në atë komunitet, pra ne pam të gjitha gjeneratat, pam më të moshuar, pam nënat me fëmijë, pam dhe shumë fëmijë të vegjël. Në këtë rast, mënyra e tyre e të jetuarit ishin ose bënin disa punë për shembull ruaza ose përgatitnin ushqimin. Në këtë rast nuk e di konkretisht se çfarë po bënte zonja, por ajo ishte thjesht në nuk po pozonte për mua aty. Thjesht unë kërkova nëse është e mundur foto dhe madje do thoja mbas edhe si këshill, është një shenjë respekti kur shkojmë në të tilla vende që mos i trajtojmë këta individ si objekt, absolutisht jo. Por ti kërkojmë leje para prakisht, nëse është e mundur ti bëjmë një foto ose nëse ata kanë dëshirë të jenë pjesë experiences on. Po ata si e kanë marrë me turistët, janë të dashur, i ftojnë në kërcimet e tyre tradicionale apo në ritet e tyre, i tërheqin me dashurisë të tuash? Po, në fakt ishin shumë të hapur, sepse ne u thiqemi në farë mënyrë para se shkojmë aty nga këshilla që na japin në këtë rast që ishte shoferi, por edhe guida jonë, i cili tha do të ishte mirë për shkakun që ne të ofrojmë ushqim dhe ne shkuam në një market të hapur, blem ushqim për ta, blem dhe për fëmijët edhe çfarë mendonim ne që mund ata të pëlqenin. Po buzisha është karakteristike, për shembull ata i vinte edhe përqeshur ndonjëherë me mënyrën se si vepronim ne, ndërkohë që mua më dukesh shumë interesante mënyra se si ata e shprehin kuriozitetin e tyre ndaj nesh. Po cili është si thua një objekt apo një suvenir që ti ke marr nga Namibia dhe do ta vendosësh aty tek ajo, nuk e di, te biblioteka jote apo që do të kujtoj këtë ushtim? Po, kam marrë disa në fakt, ma di mund t'ja tregoj, prit një sekund se kam këto. Shumë mirë do ishte. Në fakt, gjithë të ushtime karakterizohet nga këto objekte që ngelen atje. Dhe sikur ta dija që do kështë marrë, dhe shka me vete, Rudina. Po? Kam marrë të gjërë, kam marrë varse që ato kam bërë, kam marrë pjesë të përzyllykut, por mbi gjitha kam marrë një gjë shumë interesante që kjo është një kuti me mineral me gur që gjendet vetëm aty, që mua më përgjirë jashtë zakonisht shumë. Edhe me qënë se elefanti është kafsha ime preferuar, edhe kjo në këtë gur, pra këto janë dhëndur, nuk e di nëse e shikoni, dhe ishte një dhurat shumë bukur. Po, dhe me thëmë që dhe këta bleva në fakt në një komunitet aty indigen, më pëlqyë, më pëlqyë fakti që ishe nga tokam vëndit që unë kësha shkelur, dhe që ishe në të gjyre që edhe mua më pëlqyënin shumë.
Dhe pyetja e fundit për ato portretin që shoh pas shpinës tënde, në fakt, në mos gaboj, është një portret me një veshje popullore, me një xhublet, apo me një pjesë të saj. Çfarë portreti është? Duket shumë interesant. Është portreti juaj apo jo? Është në fakt portreti im, është pjesë e një projekti personal, së bashku me një fotograf shumë të talentuar në Tiranë, në Shqipëri, Ergjit Xhabjakun, cilën e kam shumë shok, dhe ideja ishte kur xhubleta u pranua si në UNESCO, si pjesë e trashëgimisë kulturore, më lindi ideja të kishe një foto me veshjen e xhubletës. Por në fakt fotot më nduan të ishin tërësisht për kënaqësinë time personale, por ato pëlqyen shumë dhe më kërkuan e leje nëse mund t'i postonin dhe t'ishin pjesë e një reviste siç është revista Living. Dhe kjo është fotoja vetme që kam printuar, që e kam në kornizë, po ka dhe disa foto tjera. Mendoj se pavarësisht se unë nuk vi nga zona e veriut, por mendoj se në këtë rast xhubleta Kam foto shumë bukura në fakt, i kemi parë edhe. Dukesh bukur. Na kanë pëlqyer shumë. Mirë, besoj tani je pushuar mjaftueshëm për t'u futur punës. Jo, me së dina po më po planifikon të një film tjetër sigurt, po letëm. Cilat janë planet? Është e vërtet që vërli punës ka filluar shumë shpejt, sepse këtu në Hagë ndodhem unë aktualisht në procesin gjyqësor, ne filluam që në fillim të në mes të gushtit, por kam një udhëtim, të cilën ta mbaj sekret për momentin, sepse është një udhëtim shumë i veçantë, dhe që do ta marrin. Është një tokë që nuk e kanë shkelur shumë veta dhe nuk është shumë e lehtë për të shkuar aty, kështu që nëse realizoj, ta realizoj me kënaqësi ndaj bash. Jo, në Mars, në Mars ka më kollaj se vetë në ndër fakt. A pse ti e di kërkë me sa duhet, mirë, nuk na ka treguar gjë, kjo është e sigurt. Mirë, Dina, vërtet falenderojmë që na hape zemrën dhe si thua na ndave me ne këto kujtime shumë të bukura, kështu që ishte bukur të të njohim, të të njihnim edhe në këtë aspekt krejt të veçantë. Kështu që faleminderit edhe ditë të mbar. Shumë. Faleminderit Alona dhe Trini, ju uroj edhe unë ditë shumë të mbar. Shihemi, suksese. Mersi Ajona e gjitha, përshëndesim Dinën, Rudina Jasinin, avokatën e njohur, e cila ishte nga Haga në këtë lidhje direkte, me Skype, dhe kemi arru në fund. Kemi arru në fund.